Ternai sakitsa to halilian hio komita. Adal bap moron mor sungute, sa ta mor sakitsen te drute. Ez babë gjetë koj shije, nuk bezote, nuk bezo për tyje. Krim kanë dalë sokake, janë zate, por në të ramën pjake. Kom kujtojtë stash të nëllë bërë. Ai kem besën qyshe kem vaze, rami s'lami për viro po flete. A më sot shkjo kom një salë? Jo, po me të pasen për me një salë. Jo, pa.